Lajmitrisht ndahet papritur nga jeta i shushtaraku i njohur Vlonjat, dha një kontribut të jashtëzakonshëm në luftën e Kosovës. Autori dhe i shushtaraku Vlonjat, Petrit Menaj, është ndar nga jeta mëngjesin e sotëm si pasoj një ataku kardiak. Një humbje të madhe në leu zemër, një atak i tmerrshëm në ndau nga ty. Njoftime të të afërmve dhe miqve se varimi të madhi dhe luftëtarit Petrit Menaj bëhet sot në datën 7/11/2020 në orën 14, shkruajnë familjarët në rrjetet sociale. Menaj është autori i librit Sazani, pararoj që sfjeti kur. Petrit Menaj ka shërbyer në ishull si oficer karriere dhe për këtë ka marrë vlerësimin nga shoqata detare Sazani. Ish ushtaraku Vlonjat është angazhuar edhe në luftën e Kosovës deri në çlirimin e saj. Ngushëllim e familjes.